Jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 dhe ne po udhëtojmë drejt Berlinit sot, por kemi nderin dhe kënaqësinë që do kemi në një lidhje direkte, jo më pak se sa Chief Operating Officer, COO të Vas Group, dhe kam kënaqësinë të ftoj në një lidhje direkte zonjën Zamira Musaraj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhën në bord. Mirëmëngjesi dhe faleminderit shumë që je pjesë e udhëtimit të ditës së sotme. Ne nuk mund të mos të pyesim për udhëtimet. Nga të gjitha destinacionet që ti ke udhëtuar, cili mbetet i preferuari? Atëherë, po më bëni një pyetje të vështirë. Mua më pëlqen më shumë të shkoj në Spanjë, okay. Për vetë kulturën që ka. Por për shumë arsye, destinacioni që vizitoj më shpesh është Gjermania. Okay. Ne duke e ditur këtë informacion, në fakt, mendonim që ishit personi i duhur për të udhëtuar sot me ne në Berlin, duke u nisur edhe nga fakti që është kryeqyteti ku ndodhin ngjarje të rëndësishme dhe sidomos në fushën e turizmit, siç është edhe ITB Berlin, apo jo? Në fakt, ndoja t'ju përgëzoja për idenë dhe për përsjedhjen që keni bërë për t'i shtuar informacionin që ju i servirni dëgjuesve tuaj, për t'i informuar pak më tepër edhe për eventet e biznesit që ndodhin aty dhe për një event të rëndësishëm siç është ITB Berlini, që besoj e plotëson gjithë informacionin për çdo që viziton Berlinin. Absolutisht, dhe ne e dim që ju keni qenë disa herë pjesë e panajirit, apo jo? Në fakt, për shkak të punës time dhe një nga detyrat kryesore që unë kam brenda Vas Grupit është organizimi i të gjitha eventeve ndërkombëtare ku Vas Group merr pjesë. Pra, jo vetëm Berlini, por të gjitha eventet e tjera ndërkombëtare janë, le të themi, detyrë e imja në organizimin në anën teknike, por edhe në pjesën komerciale, organizimit të agendës dhe të takimeve që zhvillohet në rang menaxherial. Po, në rang botror dhe në fakt jemi shumë të interesuar për ditur pikërisht një aktivizim i till botror si ITB Berlin. Çfarë rëndësie ka për Vas Group pasi ne kemi qenë çdo vit në këtë panajir? Cila është rëndësia e madhe e saj? ITB-a në fakt është një organizim me përmasa botërore dhe zhvillohet në vende të ndryshme, pra ka disa sesione të ITB-s, ku panajiri që zhvillohet në Berlin është nga më të rëndësishmit. Për shkak të faktit që është një panajir global dhe është vendi ku të gjithë përfaqësuesit më të rëndësishëm botëror në industrinë e turizmit takohen. Dhe qëllimet e këtij panajiri janë të gjithanshme. Pra, nuk është vetëm industria e turizmit, ku marrin pjesë operatorët turistik, agjencitë, por edhe bordet e turizmit, të cilat promovojnë destinacionet, apo të gjitha kompanitë, të cilat merren me zhvillimin teknologjik, por gjithmonë në funksion të turizmit. Gjithashtu në këtë panajir ka dhe disa konferenca të dedikuara zhvillimit të turizmit dhe gjithçka që ka të bëjë me të. Pra është një panajir i gjithanshëm. Ndërsa pjesëmarrja e Vas Group në këtë panajir është konsiston në shumë drejtime, le të themi, dhe çdo herë që ndodh është le të themi pjesë e Vas Groupit. Kështu që në Berlin ne jemi gjithmonë një skuadër e madhe, e themi për një kompani shqiptare, ku secili nga ne ka një mision të caktuar. Fantastike. Në vitin 2024 ITB Berlin do të jetë nga data 5 deri në datën 7 mars, në mos gabojmë apo jo? Zakonisht zhvillohet gjithmonë në fillim të marsit, panajiri i Berlinit. Ju do t'jeni pjesë, besoj, edhe në vitin 2024, apo jo? Po, Vas Group tashmë e ka firmosur kontratën me ITB-n, do t'jetë përsëri me një stand të vetën. Është e rëndësishme ta themi këtë që Vas Group tashmë ka një stand të vetëm, pra përfaqësohet vetë si një kompani më vete, ndërkohë që në vitet të kaluara ka qenë
pjesë e stendës Shqipërisë. Tashmë le të themi është konsoliduar si kompani më vete. Fantastike, dhe me shumë fëmijë. Po, më thoni. Po, më thoni. Ndoshta një kuriozitet për pjesën e Berlinit. Kompania ka shkuar dhe është prezantuar për herë të parë në ITB në vitin 1997 me CEO-n ton, në një kohë kur as Shqipëria nuk ishte prezantuar vetë si shtet. Wow. Që lidhja jon me ITB-n është që nga e vjetër dhe e ngushtë. Traditë tashmë. Fantastike. Dhe ndërkohë që flasim pikërisht për Vas Group, si po shkon sezoni i vjeshtës? Kjo është një periudhë shumë e ngarkuar për ne. Në fakt për siç e thash qëllimet e Vas Grupit apo puna e tij është ndarë në disa drejtime dhe në departamentin ton të DMC-s, le të themi, si kompani menaxhimi të destinacionit, jemi në periudhën e mbylljes së kontratave të shitjeve për vitin 2024. Ndërkohë që në departamentin ton outbound, që është Vastur, në gjithë rajonin, ju i dini tashmë zyrat tona, po punohet për operimin e grupeve dhe të produkteve që janë krijuar më parë, por gjithashtu vazhdojmë edhe të shtojmë destinacione të reja dhe të ofrojmë edhe produkte të reja për tregun shqiptar. Ndërkohë që pjesa tjetër e teknologjisë, e zhvillimit online, është në proces të vazhdueshëm zhvillimit dhe ndryshimi. Jemi gjithmonë në programe të reja me zhvillime të reja, por që janë pjesë e organizimit të brendshëm të kompanisë. Fantastike. Zonja Zamira, ne ju falenderojmë pa fund për të gjitha informacionet, ishte shumë kënaqësi të udhëtonim bashkë sot drejt Berlinit. Dhe me zi po presim që të bëhet edhe panairi, që të kemi lidhjen tjetër me ju dhe të flasim akoma më në detaje edhe për vitin 2024. Faleminderit, me kënaqësi. Kënaqësia e gjithë jona, gjithë të mirat, mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetemi kështu edhe me zonjën Zamira dhe vazhdojmë udhëtimin drejt Berlinit pasi i morët të gjitha informacionet për sa i përket edhe panajirit më të madh të turizmit në të gjithë botën. Ne vazhdojmë udhëtimin, ju vazhdoni t'jeni në Boeing 104.6.